Interesimin e madh të botinit që në bashkëpunëtorët e vetë të destabilizoj me çdo kusht Ballkanin perëndimor për të larguar vëmendjen e BE-s dhe SBA-ve nga Ukraina, si dhe veprimet hibride të Serbisë, e cila në sinkron me armatimin e fuqishëm që blen nga Rusia, Kina e së fundmi edhe nga Franca si aeroplanat ushtarak Rafale, vazhdon dhe kërcenimet e pareshtura ndaj vendit tonë dhe Bosnjë-Hercegovinës, si dhe faktin se kove të fundit edhe këforit duket se ka arsye të forta, që po sill trupa herë pas here në Kosovë. Krejt këto dëshmojnë publikisht se jemi realisht të rrezikuar, dhe njëjtësi në Rusi dhe lindjen e mesme edhe në Ballkanët. Kështu shprehet analisti politik Ganin Çahri, i cili shton se, pas kërcënimeve të hapura të Serbisë për agresion ushtarak si dhe fushat publike për konflikte të reja në Kosovë, mund të përsëritet sërish agresioni para një viti, me mundësi për shkallëzimin në dimensione edhe më të gjëra, deri te një agresion i hapur ushtarak në vendin tonë, njëjtë si që ka vepruar Rusia në Ukrainë. Si pas ti, duke pasu parasysh se edhe Rusia i ka përdorur të gjitha këto metoda para se të fillon të pushtimin ushtarak të Ukrainës, qeveria dhe shteti Kosovës, duhet të përgatiten në vijim, në mënyrë që mund të ofrojnë siguri qytetarëve dhe të mbrojnë çdo cep të territorit të vendit tonë, pa marrë parasysh deklaratat e dyshimta të disa njohësve të zhvillimeve politike, se kinë se gjendja është në kontroll, si që deklaronin edhe para një viti monoprag të akti terrorist të Banskës, duke akuzuar kryeministrin Kurti, se deklaratat e tilla ishin propagandë për të marrë vëmendje ndërkombëtare. Madje, si që shpre, vetëm para pak ditësh edhe vetë profesori mirë njohur në Institutin Amerikan për Politika Botërore në Washington, Glenn Corn, në konferencën e sigurisë të organizuar nga Institutin New Lines për Strategji dhe Politika në Sarajevo. Tani më, nuk është të luftë vetëm në Ukrainë, por konflikti është përhapur edhe në Ballkan, në Lindjen e Mesme, në Kaukaz dhe në mbar botën, e më shumë mënyra që konsiderohen akte lufte, Rusia u ka shpallur luftë edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndaj SBA, përveç Ukrainës, duhet të fokusohet edhe ndaj aliatëve në Ballkan, ku padyshim bën pjesë edhe vendin Kosova. Pra, derisa vërejtje të tilla serioze vijnë pikërisht nga një person që ka kohë të gjatë ka punuar në Agjencinë Qendrore të Inteligjencës Amerikane, CIA, si profesor me renome e Institutit Amerikan për Politika Botërore, Glenn Corn, i cili ka qenë i angazhuar mbi 34 vite në hierarkinë e inteligjencës dhe atë të diplomacisë së SBA-s, me detyrën e përfaqësuesit të jashtëm të SBA-ve në Rusi, Azinë Qendrore, Lindjen e Mesme dhe Turqi, konsideron se rajoni Ballkanit perëndimor është ende një fuqi baruti, që mund të shpërtejë në çdo moment. Besoj se qytetarët e Kosovës duhet t'i kuptojnë drejt para lajmërimet e kryeministrit Kurti, sepse ai ka argumente dhe arsye të bazuara në fakte, kur thotë se Kosova vazhdon të rrezikohet në mënyrë të vazhdueshme nga Serbia hegemoniste, thot Çarri. Analisti shprehet se shtoi gjithë kësaj eskalimet e fundit katastrofale të gjendës ndërmjet Izraelit, Libanit, Iranit dhe vendeve të tjera arabe, interesimin e madh të botinit që në bashkëpunëtorët e vetë të destabilizoj me çdo kusht Ballkanin perëndimor për të larguar vëmendjen e BE-s dhe SBA-ve nga Ukraina, si dhe veprimet hibride të Serbisë, e cila në sinkron me armatimin e fuqishëm që blen nga Rusia, Kina e së fundmi edhe nga Franca si aeroplanat ushtarak Rafale, vazhdon dhe kërcënimet e pareshtura ndaj vendit tonë dhe Bosnjë-Hercegovinës, si dhe faktin se kove të fundit edhe këforit duket se ka arsye të forta, që po sill trupa herë pas here në Kosovë. Krejt këto dëshmojnë publikisht se jemi realisht të rrezikuar, dhe njëjtësi në Rusi dhe lindjen e mesme edhe në Ballkanët. Serbia me insistimi rus mund të shfrytëzoj gjendjen e krijuar për fillimin e luftrave të reja me shollim të gllabërimit të territoreve të vendeve fshinje dhe krimin e Serbisë së Madhe. Duke ditur se po pati sukses Rusia në okupimin e Ukrainës për shkak të kufizimeve që ka Ukraina, në ndihmë ushtarake armatime si dhe ndalimin e përdorimit të armëve me rrezet e gjata veprimi nga vendet perëndimore, në mënyrë që Ukraina të ndaloj agresioni rus, pasi që Rusia duket se sot po arrin të përdorë me sukses vërsin e disa prej këtyre vendeve nga nafta, gazi dhe energjia ruse, duke u diktuar atyre edhe se si të pozicionohen dhe Rusis, viktimat e radhës për okupimin ushtarak të territorëve të tyre, në objektivat serbo-ruse, janë Bosnjë-Hercegovina dhe Kosova. Në anën tjetër, megjithëse Serbia refuzon të vendosë sanksionet ndaj Rusisë,
Ajo lidhi marrëveshje veshje për shtimin e litiumit në Gjermani, u ofroi kinezëve minira dhe vendeve të veçanta për investime kapitale, blen aeroplan ushtarak francez dhe nënshkruan kontratë me dhëndrin e Donald Trump, Jared Kushner, për ndërtimin e komplekseve jo vetëm banesore, por edhe sanimin e atyre ushtarake. Të gjitha këto e bëjnë situatën e sigurisë për Kosovën aq të ndjeshme, saq përveç përpjekjeve për lidhje sa më të forta me SHBA-n dhe NATO-n, Kosova duhet në vijimësi të përgatitet edhe ushtarakisht dhe forcoj sa më shumë edhe strukturat e veta mbrojtëse. Mendojmë mos në të gjitha nivellet dhe mënyrat sa më bashkëkohore që në rast nevoje të jetë në gjendje ti dalë zot vetes, përfundon analisti politik Gani Qari.